Lolën. E kështë zgjedh Lolën? Po. Ok. E ka lënë me plakte, Allah. Po ti Çela, kënë e kështë dërgu? Unë, Kenin. Kenin do e kështë dërgu? Po. A e kështë meritu Kenin ta si pas teje me shku qëllë, sigur t'i shpëjthu, Fatmirët? Ha, që? Ta qenë gjumë Kenin ti. Po, okej, mora shembo. Edhe Fatmir aktiv u kom, pëse më s'beshu në finale? Të glirë që e të vëtë. Ty pëtë dhamë, vlo, që me botash? Mira, ti kënë e kështë dërgu, Mira? Po, ne? Po. Jë më shfartë, Fatmirë. E kështë dërgu Fatmirë, në dhe te? Kjo personi që më ka majnë masë shumë t'i ofër në gjithë loj mënyre. Se a shullë gëjtë, dhe? Normal. Respektin ja këtë i gjithë më me respekt së cilë për juve. Kenim, do ashtë të dëshirë me folë. Jo, desha, thjesh, me i thonë kësaj që Çela nuk është të tha pse ke që Fatmirin. Çela thjesht tha, unë s'do doja të shkosha në atë mënyrë dhe thjesht kaqë. Çela, po ashtu... Se kuptoj mirë, Mira, dhe s'ditëm përpre. Çela, po ashtu tha, nuk e di pse nuk e ka dërgu dikën që është ma gjëna. Me dobu. A, tha ashtu, Çela? Për Vlorën, e tha. E tha për Vlorën, po. Ta shi artist folim sa gjona sakta. Po, falit. Duke parë mbështetjen e publiku, duke parë mesaje, duke parë dreka, duke parë dhe për krajen, Fatmiri deri diku mund të konsideronte si pjesë të 6 finalistave. Sepse ta shi ne i shofim gjonat, i kena pa dhe nga sezonet e kalume, që dhe këto mesaje që na vinë, këto për kraje, nuk janë do me thënë, se me pak fjallë. Po. Edhe në basë logikës, duke ditë që Fatmiri ka për kraje, është lojtarë që ka dhënë këtë lojë, ka qënë fillim biles, gjë që është përparësi, përshkak se kur ke qënë fillim, kur ke qënë ditë parat këti edicioni, i ke fituat të publikun të atë përkrajen tënde, duke ditu që shumica kundështarve të vetë pëthuj se kanë hynë gjysë të rrugës, nga dita 30 e mrapa, vetëm një Vlore, një Çapja kanë ditë parë, ja dhe Lola që e ka marë finalen me ko, mund zgjidhte për shembull Vlorën, duke qenë se është tipi qetë, mas edhe rezikon të mos shkojnë finale, ke pasësh. Jo, Gjyna nuk është, po. Ken. Me qënë se... Unë nuk kam qef me më dërgu kërkosh në finale, që është të zdi. Kam unë e qef, se nuk qove më miteze. Unë e... kam qef. Dhe se qëta, në? Unë e që shtë shkojnë në bota që ashtë të... Pse? Sota kam shkru me menaj, mrena, mirë. Kur të është shkruar? Ta mama Liza, tu e dit sa shumë qafë ka e no me kom finalisti gjasht, e më së me që kërkush finale. Jo, nuk ju mërzita. Ju mërzita, më pëse shëtë nga Lola ta shi, pa më nështë. Ne për në re, ti shkove në dhomë të qajtë. Unë e kum qajtë për nëjësën. Për qa qajtë? Vlora. Pi qajtë se nuk të qoj Lola ty finale, mos të e drilë dhe këtu. Drilë në tyre jashtë. Vlora. Dreve mos të e drilë. A je mërzit që nuk të ka dërgu? Ka qajtë. A pra mos të në zërë, fikot të shina rëjnë njësim sy. Po, më qajtë për senet mija. A pa, senet tuja. Pikërrisht mas prajmi të kutu senet e tuja ty. Thuja ty të manipuloj Lola të thaja, po se Fatmiri se shoku. Jo, bimë dhe ti. Jo, jo. Hajde të shi. Mos gënje, o Vlora. Unë e ditë se kontrojtë. Ta dëgjojmë Vlorën, ju lutam. Ta dëgjojmë vetëm pak Vlorën, pasaj do vazhdojmë edhe me Lolën e Fatmirën. Vlora, je mërzit apo nuk je mërzit? Unë jë mërzit Ardis për dosanet mija ta den, jo për puna lojës këtu Najsan. Për çka je mërzit? Për dosanet mija ta. Se jo për Najsan mrena lojës. Se pra Fatmiri ka thonë Lolës, natë mua be që u zhvillu pas prajme që Vlora është mërzit shumë që nuk e ke dërgum finale. Jo, jo, nuk je mërzitu në prajët punë. Fatmir? Ta di një nga mu fare. Po, Ardis. Pse i ke thonë Lolës që Vlora është mërzit? Po, sepse realisht ato që thotë keni e parësh edhe unë. E parësh që është shumë mërzit me. Okej. E parësh edhe që po qande. Edhe gjatë diskutimi që bëmë me Lolën atje, ja thosh këtë pjesë. Sa ashtu e parësh. Në është ta ka pas vërtet problemet e veta, po unë ashtu e parësh. E të rritër Vlorën me njën? Po, e thirë. Po, ti më themu, Lolë, shiko se Vlora është mërzit me ty? Po. E të rritëm ati ishim të tre? Po. Qa deklaroj Vlora që ti mushet marrë në këtyre? Kam dishe atjetër, ta nuk ka një gjona personalet dhe jetët. Po, antikonon...